deputetët nga komunitetet presin kompromis për forcat e armatosura. Jakub Krasniqi i ashet shtëpin Begjet Pacollit për 1 milion euro. Komisioni për vlerësimin e pronës komunale është i paligjshëm, thot PDK-ja në Ferizaj. Blej paketimin më të ri nga Podravka që përmban 5 supa të gjelit, ndërsa një sup ekstra ju vjen falas. Nga zemra zemrës, Podravka. Dini Kompani. Dini Kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si dhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtinë, në magistralin Ferizaj Prishtinë, si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, kënaqësia e gatimit. U i ljubeten. Dardania Model, fasada strukturale, gjysmë strukturale për objekte afariste dhe shtëpi individuale. Dyer dhe dritare PVC Gealan. Dyer të hyrjes të blinduara dhe kombinim termik Dru-Alumin. Të vetmit në Kosovë dhe rajon, me risi për prodhimin e dyerve të brendshme, të qëndrueshme ndaj zjarrit deri në 90 minuta. Gjuha e bukurisë së drurit. Dardania Model. Përfaqësuesit e komuniteteve thonë se qëndrimin përfundimtar për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës do ta marrin pas takimeve me kryeministrin Hashim Thaçi. Ministri i Punës Nenad Rashiq, një herë është kryetar i Partisë Progresiste Demokratike, ka deklaruar se ai nuk dëshiron të lidh çështjen e forcave të armatosura të Kosovës me vendet e rezervuara, por shprehet se partitë shqiptare kishin premtuar se do të mbështesin vendet e rezervuara edhe për një mandat. Gjashëm është shprehur edhe kryetari i Partisë Demokratike Turke të Kosovës, Mahir Jag Çilar, duke shtuar se deputetët turk në kuvend do të vendosin sipas interesit shtetëror të Kosovës. Shpërbërja e kuvendit të Kosovës dhe caktimi i datës së zgjedhjeve do të varet pikërisht nga seanca e SHN-s më 5 maj, kur në rend të ditës është votimi për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Fërkimet politike ndërmjet kryeparlamentarit Jakub Krasniqi dhe liderit të AKR-s Begjet Pacolli sot rezultuan me shitblerje të patundshmërisë. Gjatë ditës në Facebook, Pacolli akuzoi kryeparlamentarin se kishte ndërtuar shtëpi luksoze me para publike dhe se ai ka borx publik t'i jep shpjegime për preardhje të pasurisë. Në këtë postim, Krasniqi reagoi duke i ofruar shtëpinë e tij për t'ia shitur kryeministrit Thaçi me çmimin 1 milion euro, në mënyrë që 600.000 nga ato t'i jepte si ndihmë për familje skamnore. Më vonë, Pacolli e pranoi ofertën duke e deklaruar se shtëpinë e Krasniqit do ta shëndroja në qerdhe për fëmijë, e Krasniqi u deklarua se nga ky pazar do të përfitojnë 20 familje skamnore me nga 30.000 euro. Tensionet mes dy liderve dolën në pagjat kësaj jave, kur Jakub Krasniqi kishte akuzuar liderin e AKR-s se në kohën kur i dueshin votat për president të vendit, ai kishte dërguar një ndërmjetës për ta blerë votën nga kryeparlamentari i Kosovës. Alianca Kosova e Re është partia e vetme që është deklaruar kundër mbajtjes së zgjedhjeve në muajin qershor. Sekretari i përgjithshëm i AKR-s Ibrahim Akolli ka deklaruar se nuk ka as mundësi teorike që KÇZ-ja të përgatitet teknikisht që zgjedhjet të mbahen brenda 5 javësh. Nëse zgjedhjet organizohen më 8 qershor, atëherë ato duhet të mbahen sipas ligjit të vjetër zgjedhor, i cili nuk garanton kredibilitet të zgjedhjeve dhe ky afat është shumë i shkurtër për organizim të vëzhguesve ndërkombëtar, prandaj periudha më e mirë për mbajtjen e zgjedhjeve është muaji shtator, ka deklaruar Makolli. U mbyll panairi i përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2014. Në këtë panair, nga 30 prilli deri më 3 maj, prodhimet e tyre i ekspozua 143 kompani, nga të cilat 90 kosovare dhe 53 kompani të huaja.
Oda Ekonomike e Kosovës si organizatore dhe përfaqësuesit e komunitetit të biznesit u shprehën të kënaqur me mbarvajtjen e panajirit nga se për 4 ditë atë e vizituan rreth 50.000 qytetarë. Do të promovohet një formë e re e komunikimit publiko-privat, do thotë është një partnerëtet mes Ministrisë së Tregtisë dhe Odës Ekonomike e Kosovës, nga i cili partnerëtet më shumë i ka përfituar komuniteti i biznesit. E dyta është një qendër vërtet që më në fund e arsyeton se sa qenë kanë të rëndësishme investimet në infrastrukturë dhe përmes kësaj infrastrukture të promovohen vlera të produkteve kosovare dhe të rritet atraktiviteti për të vizituar dhe për të qenë biznese të huaja në Kosovë. Dhe mbi të gjitha mund të quhet lirisht një panajir historik. Nga vetë fakti që kemi 145 kompani prezente dhe kemi pas në një periudhë shumë të shkurt kohore më tepër se 48.000 vizitorë e meriton të quhet historik dhe vërtet në këtë drejtim janë te kalu të gjitha të priturat, qoftë nga ne si organizator si Odë Ekonomike e Kosovës, qoftë nga komiteti biznesit. Gërxhaliu ka vlerësuar se panajirët e tilla në të ardhmen duhet të jenë më tepër në funksion të zhvillimit, promovimit të produkteve vendore, afarizmit dhe të promovimit të imazhit të Kosovës për partneritet dhe biznes. PDK-ja Ferizajt nuk po e huq gati asnjë të shtunë pa mbajtur nga një konferencë shtypi. Kësaj radhe për të reaguar ndaj një vendimi që u miratua së fundi në kuvendin komunal, para gazetarve doli Mustaf Gnainca, dikur drejtori ekonomisë dhe financave. Ai tha se kuvendi ka marrë vendim për formimin e komisionit për vlerësimin e pronës komunale, duke mos u bazuar fare në ligjet e Kosovës. Gnainca tha se ky vendim nuk do të mund të merë konfirmimin nga Ministria e Pushtetit Lokal. Nuk ka një vendim nga kuvendi i komunës se këj komision vlerësues, apo këj komision tashmë i krijuar në kuvendi i komunës cilën togë dhe jemë shfrytëzim. Dhe po të bazohem në ligjin për dhënje shfrytëzim, unë do të citoj këtu pjesë e ligjit, thuhet në një shtatë se kryetari i komunës i propozon kuvendit komunës për miratim para prak, pronën e paluqme të komunës për dhënje shfrytëzim persona fizik dhe juridik, duke paraqitur arsyet dhe interesin publik të kësaj toke, që për zhvillim ekonomik apo për çështje të tjera. Në dy, propozimin për dhënien e shfrytëzimit të pronës së paluqme të komunës duhet të identifikojë emërtimin e pronës, mansinë e saj, të specifikojë arsyet, qëllimet dhe kozgjatën si dhe formën në cilën rekomandohet procesi për dhënien e pronës në shfrytëzim. Dhe pika 3.7 është kuvendi i komunës merr vendimin paraprak për dhënien e shfrytëzimit të pronës së paluqme të komunës me shumicë të votave të anëtarëve të kuvendit. Pra, 1.7 është shkelur në plotni nga ana e kuvendit komunës, nga ana e propozuesit dhe kryesuesit i kuvendit, dhe ana shkaluar dhe ka kaluar në 1.8 i cili thotë se pas vendimit të kuvendit komunës për duke specifikuar se këto me këtë ngasër, me këtë numër, dhe mirët vendim për të dhënë shfrytëzim dhe më pas kaluat në hapin tjetër, që është 1.3, formimi i komisionit vlerësues. Dhe këtu kemi shkelin procedurale të ligjit për dhënien e shfrytëzimit. Sipas PDK-s, votimi për formimin e komisionit permanent për dhënien e shfrytëzimit të pronës komunale u bë veç për t'ia bërë qefin kryetarit të komunës, por sipas tyre ka edhe dyshime të tjera. Kjo logjik është logjik e gabuar dhe unë besoj se tendenca e kryesuesit unë mendoj bitë gjitha është për të maruar qef kryetarit komunës dhe dyta duke mos shërtuar ligjin për pikri tendenca për të letësuar për të bërë veprime të pa ditura mund të jenë thonjza ligjore për të vazhduar për dhënë tokën e komunën shfrytëzim e cila do të ketë repercusione të jetë negative në të ardhmen nëse tentojnë të instalojnë një logjikë të tillë. Vendimi për formimin e komisionit për dhënien e shfrytëzim u miratua me shumicë votash në mbledhjen e fundit të kuvendit komunal që u mbajt më 30 prill. Grupi PDK-s pat kundërshtuar këtë vendim me votim kundër.
Koalicioni Antiduhan i Kosovës që përfaqëson më shumë se 20 subjekte qeveritare dhe jo qeveritare dhe përfaqësues edhe të organizatave ndërkombëtare në Kosovë shprehet kategorikisht kundër çfarëdo ndryshimi në ligjin për kontrollin e duhanit numër 4L thye për 156 dhe u bën thirrje deputetëve të Kuvendit të Kosovës që të mos i nënshtrohen presionit të industrisë së duhanit për të ndryshuar në 9.2 të këtij ligji, i cili ndalon paraqitjen apo ekspozimin e produkteve të duhanit në pikat e shitjes. Ky qëndrim u shpreh sot në një konferencë për media në të cilën përfaqësues të koalicionit antiduhan shpjeguan arsyet pse koalicioni kundërshton ndryshimin e ligjit dhe nismën e industrisë së duhanit e sheh si një kthim prapa në politikat e kontrollit të duhanit dhe të mbrojtjes së shëndetit publik në Kosovë. Ata thanë se ligji për kontrollin e duhanit, i cili hyri në fuqi më 22 maj 2013, ka sjellë ndryshim pozitiv në politikat e mbrojtjes së shëndetit publik nga pasojat shkatruese shëndetësore, sociale, ekonomike dhe mjedisore të konsumimit të duhanit dhe ekspozimi ndaj tymit të tij. Këshilli drejtues i Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina përmes një komunikate njofton studentët të cilët kanë aplikuar për bursë universitare se tashmë ka marrë vendim për t'i ndarë bursë çdo studenti që i ka plotësuar kriteret e para sipas konkursit. Me këtë pritet rritja e numrit të bursave për të limitit prej 1000 bursave të përcaktuara me vendimin e Këshillit drejtues të datës 7 shkurt të këtij viti. Të hënë me 5 maj, listat me emrat e studentëve bursis do të shpërnda njësive akademike përkatse dhe të njëjta do të publikohen në faqen elektronike të universitetit.